Mirë shkojpesh kemi prap, ha? Ah, bravo, bravo, bravo. Janja, 20 kilo janë. Po, po. Na vjen keq që nuk filmuam dot në një moment kapjeje. Po s'kishe kush na filmon dhe në ato momente. Vides mos kalosh me i robe. Mashallah, mashallah. Ti peshon qik merë qik peshorën, ke peshore të qeska. Peshon një sa kile ja. Sa thot? 25 kile, eh? Ajë nuk thot? Ja, ja. Sa dhe dhe? Poshtë. Po, po, kaluar, 25 kile. 24, 25. Po, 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 po. 24 kile, paka shumë. Mirë, shumë mirë, bravo, bravo. Në të kishe valur dhe më mirë, qka mirë valur? Shuka lezet. Bëm dy orë rrugë, po na dolim... Babi, babi, hajde këtu. Babi me xhaxhi, ku janë? Hajde mi trego. Ja kape një. Kape manzin një peshk me.